Deloitte & Touche, kompania që auditoi paratë që humbën shqiptarët në skemat piramidale të vitit 97, rikthehet për të audituar financat e rënuara të shtetit shqiptar. Agon Channel sjell sot një histori tronditëse që dëshmon se politika dhe biznesi I ndërtimit në Tiranë kanë 20 vjet që nuk gjejnë paqe. Ministrat japin argumente të ndryshme mbi vendimet e qeverisë për anulimin e koncesioneve të dhëna nga qeveria e mëparshme. Koncesionarët paralajmërojnë përballje ligjore. Rritet numri I sëmurëve nga shëndeti mendor, 1000 raste më shumë se një vit më parë regjistrohen në Tiranë. Të rinjt, adoleshentët, por edhe fëmijët janë më të prekurit. Kryeministri grek Antoni Samaras premtoi zhduken nga skena politike të partisë neonaziste Agimi Art. Njëkohësisht, prokuroria kërkon imunitetin e 3 deputetëve ekstremist. Përfaqësuesi e Zvicrës kërkon siguroj kualifikimin në botrorin 2014, por edhe Shqipëria do të kërkojë 3 pikë në përballjen e nesërme në Qemal Stafa. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në Agon Channel, të nderuar teleshikues. Është ora e takimit me departamentin e informacionit. Unë jam Sonila Meco. Do të flasim gjerësisht për disa prej zhvillimeve më të rëndësishme nga vendi dhe nga bota, duke u dalur që në fillim të këtij edicioni tek rizgjedhja që ka bërë një qeveri socialiste për të patur të njëjtën kompani audituese ashtu si 16 vite më parë. Deloitte & Touche u përzgjodh nga qeveria socialiste në vitin 1997 për të audituar financat e shtetit shqiptar apo më konkretisht paratë shqiptarëve në skemat piramidale. Aso kohë nuk doli me një raport përfundimtar, ndërkohë që 16 vjet më pas po një qeveri socialiste e ka marrë për të audituar financat e shtetit apo të arkës Bosh. Si që tonë socialistët. Kompania Deloitte e cila do të auditoj borgjet e bizneseve është e njëjta kompani e cila ka audituar aktivitetin e firmave piramidale pas falimentimit të tyre. Kompania Deloitte & Touche, emri së cilës lidhet fort me vitin 1997 dhe auditimin e firmave piramidale, rikthehet pas 16 vitesh në Shqipëri, këtë herë për një tjetër qëllim, për auditimin e financave të rënuara të shtetit. Auditimi nga kompania Deloitte në skemat piramidale rezultoi jo eficient, pa një raport final dhe pa një drejtim të parave të humbura të shqiptarve. Aktualisht, Ministria e Financave është duke punuar për termat dhe kushtet e kontratës mes kompanisë Deloitte dhe qeverisë shqiptare. Sipas marrëveshjes, kompania pritet të paguhet 85.000 euro nga fondi rezervi buxhetit të shtetit dhe raporti nuk do të përdoret dhe as do të qarkulloj në palë të treta, përveç këshillit të ministrave dhe Ministrisë së Financave. Kompania Deloitte është një ndër 4 emrat më të rëndësishëm në nivel botror për shërbimet e auditimit, taksave dhe konsulencës ligjore dhe financiare për klientët publik dhe privat. Shoqëria MOM është e regjistruar në Britaninë e Madhe, ndërsa grupi vepron në 150 shtete të botës nëpërmjet kompanive të veçanta. Në Shqipëri shërbimet e kompanisë ofrohen nëpërmjet shoqërisë Deloitte Albania SHPK. Betejë që ka në thelb ndërtimet, një ndër sektorët më të rëndësishëm të financave publike, por edhe atyre private, është zhvilluar në kohë të ndryshme, dikur midis majorancës demokrate dhe opozitës socialiste, sot midis majorancës socialiste dhe opozitës demokrate. Në një sfond politik, protagonistët e saj kanë qenë figura të rëndësishme politike. Edi Rama dhe Lulzim Basha, kundërshtar, ish kryetari dhe kryetari aktual I Bashkisë së Tiranës, apo për ndryshe, edhe kryeministri me liderin aktual të opozitës. Ndjekim vëzhgimin e Mariana Legisit. Ndërtimet në Tiranë kanë përplasur jo pak herë trupat politike kundërshtare dhe udhëheqësit e tyre, siç është rasti konkret mes kryeministrit Rama dhe kryetarit të opozitës Lulzim Basha. Një herë është edhe kryetari I Bashkisë së Tiranës, pasuesi zotit Rama në këtë post. Agon Channel insistoi të pyes dy liderët e politikës për këtë zakon të vjetër të konfliktit në sektorin e ndërtimit, nëse ka një prapavi politike. Majoranca e përcjell me heshtje këtë moment, kurse opozita e përkufizon gjithçka me zhbërje. Zoti kryeministri, opozita ju ka akuzuar se po sulmoni Opozita ju ka akuzuar se po sulmoni pikërisht bizneset e cilat I përkasin asaj. Është shumë e rëndësishme kjo që po ndodh, të lutem. Por një koment për këtë. Të lutem, unë po them të lutem. Janë edhe disa ndërtime të cilat janë dhënë letë ndërtimit nga majoranca dia dhe nga ju vet. Si shikoni këto qëndrime të qeverisë, a ka këtu prapavi politike? Qeveria po sillet si një qeveri e zhbërjes. Qeveria ka ndërhyrë duke anuluar gjysmën e lejes së ndërtimit të xhamisë namazgjas, kur përfshihej edhe një godinë tregtare.
Por një debat i lajmëruar më herët në opozit nga kryeministri Rama ishte edhe pezullimi i punimeve të objektit shumëkatësh, ngjitur me një tjetër godinë shumëkatëshe në pronësi të një deputeti socialist. Skenat e bllokimit të ndërtimeve nga qeveria ishin thuajse të njëjta edhe kur socialistët ishin në opozit. Tani konflikti ka ndryshuar thjesht kulmet. Dhe shembulli që do të sillim tani është pikërisht një shembull dhe dëshmi e hidhur e saj që ndodh midis politikës dhe biznesit aq më tepër kur nuk ndajnë të njëjtat bindje. Agon Channel ka siguruar dëshminë e firmës e cila ka ndërtuar edhe një godinë 16 katëshe në zemër të kryeqytetit, pezulluar 2 ditë më parë me një vendim të policisë së shtetit. Një kalvar i gjatë, 15 vjeçar, që shkon deri në Strasburg. Aksionet e ndërmarra nga policia e shtetit për bllokimin e ndërtimeve pa leje kanë çelur një konflikt midis investitorëve dhe qeverisë. Dy ditë pasi policia pezulloi punimet e godinës 16 katëshe në qendër të Tiranës, përfaqësuesi ligjor i kompanisë ndërtuese jep këtë deklaratë për Agon Channel. Ktu është një krim i organizuar, shtetëror. Duhet të përmendni që të më dëgjojë mirë edhe Dirama, edhe Lat Costa, edhe gjithë. Që ne besojmë te parimet demokratike. Të gjitha gjyqjet që janë bërë ndaj kompanisë dhe këtij objekti janë fituar. Gjykata e Strasburgut ka shpallë vendimin në favor të palës tonë. Por as vendimi i Strasburgut nuk e ka zbehur betejën politike në terrenin e ndërtimit. Leja e ndërtimit është dhënë në vitin 1998, kur Bashkia e Tiranës drejtohej nga Albert Brojka. Pezullimi erdhi në vitin 2000, kur Bashkia sapo ishte marrë në drejtim nga Edirama. Dhe firma ndërtuese shkoi gjyq pas gjyqi me ambasadat ngjitur me banorët e pallatit shumëkatësh për bri, për të mbritur deri në Strasburg, ku fituan të drejtën e vazhdimit të punimeve në vitin 2011, kur në krye të bashkisë kishin mbritur demokratët, dhe u pezullua sërish tani kur në krye të shtetit u zgjodhën socialistët. Ndërkohë, vala vrullshme që ka përfshirë qeverinë e re në anulimin e koncesioneve të dhëna nga qeveria e mëparshme në harkun kohor të ndrimit të pushteteve, është duke ngjallur edhe kontradikta në deklarimet që bëjnë dy ministra të së njëjtës qeveri. Agon Channel sjell përballë tyre qëndrimin e njëri ministri që ka natyrë politike dhe tjetrin me natyrë ligjore, po të së njëjtës qeveri. Ndërsa nga ana tjetër koncesionarët e penalizuar kanë ndërmend të drejtohen drejtësisë. Nisma e anulimeve të vrullshme të kontratave koncensionare ka nxjerrë në parë syetime krejtësisht të ndryshme brenda ekzekutivit të majt. Dy ministrat përgjegjës për ekonominë dhe energjetikën, Arbena Metaj dhe Damian Gjiknuri, mbrojnë teza të ndryshme për anulimet e kontratave koncensionare. I pari e lidh me moralin e munguar të qeverisë së mëparshme për të dhënë koncensione në ditët e fundit, kurse i dyti i bën një veshje ligjore. Jo. Qytetarët shqiptarë kanë ndaluar 23 qershor asaj qeverie që iku të merrte vendime të kësaj natyre. Anulimet e procedurave të këtyre koncesioneve janë kryer për shkak të aplikimit të gabuar të bazës ligjore, mos respektimit të afatit kohor për dorëzimin e ofertave dhe mos respektimin e afatit të ankimimit të operatorëve të pakënaqur. Anulimi i kontratave koncesionare duket se do t'i kushtojë shumë Ministrisë së Ekonomisë dhe Kabinetit Rama. Koncesionarët janë të vendosur të ankimojnë në gjykat anulimin e kontratave të koncesionit të bëra nga Ministria e Ekonomisë pak ditë më parë. Por qeveria është e vendosur të shfuqizojë të gjitha koncensionet që ajo thotë se janë me probleme, duke të kurur besimin kryesisht të sipërmarrësve të huaj. Hetimet për trafikun e veprave të artit të zbuluara 2 ditë më parë janë marrë në dorën e prokurorëve, cilët mund të zbulojnë edhe pista të tjera të një skandali me përmasa ndërkombëtare. Veprat kanë një vlerë të jashtëzakonshme kulturore, monetare, për këtë arsye ruajnë në masa trepta sigurie në galerinë kombëtare të arteve. Ndikim Andi Malasin për më shumë. Ndodhemi në galerinë kombëtare të arteve. Një ditë pas zbulimit të skandalit më të madh me trafikimin e veprave të artit, ekspertë të këtij institucioni dhe të Institutit të Monumenteve të Kulturës vijnë punën për identifikimin e përjardhjes dhe vlerës që mbartin reliket e grabitura. Me verifikimet e kryera gjatë 24 orëve nga grupi ekspertëve, rezulton se pjesa më e madhe e veprave janë marrë nga kishat e Voskopojës në Korçë dhe nga Maqedonia. Nga 1077 ikona, piktura dhe relike të ndryshme historike afro gjysma e tyre i përkasin periudhës së mesjetës, të cilat mbartin vlera kolosale. Sipas policisë, ka pasur sinjalizime nga strukturat homologe në disa vende të Bashkimit Evropian, ku mendohet se janë trafikuar me qindra vepra të tjera historike. Burime nga policia bëjnë me dije se i gjithë aktiviteti drejtohej nga koleksionisti arrestuar Gjergji Thimo. Ky fundit, njohës i veprave të artit, komunikonte me të arrestuarin tjetër Erben Spaho, i cili kundrejt shifrave të ulta të papërfillshme
blinte reliket nga grabicit e kishave. Në të shkuarën, koleksionisti arrestuar Gjergji Thimo bahet mend për ekspozimin mediatik të koleksionit të tij, por numri objekteve të sekuestruara është shumë i madh se ato të deklaruara prej tij. Dosja hetimore ka mbërritur sot në prokurori, e cila pritet të zbulojë pista të reja lidhur me këtë veprimtari kriminale që qarkullon miliona euro. Dhe po flasim për një thesar të vërtet me ikona, freske, piktura që datojnë nga shekulli 15 deri në mesin e shekullit të 20. E për këtë vlerë të jashtëzakonshme kulturore dhe monetare, Lajmi ka bërë xhiron e botës. Sot mund të shkletohet disa prej faqeve prestigjioze të gazetave të njohura ndërkombëtare, si për shembull Washington Post, e cila shkruan se policia shqiptare sekuestroi më shumë se 1000 vepra arti që grabicit do të shisnin jashtë vendit. Veprat e gjetura do të qëndrojnë në Galerinë Kombëtare të Arteve në Tiranë, ku ekspertë do t'i ekzaminojnë dhe restaurojnë të dëmtuarat. Ndërsa rrjeti BBC dhe Agjencia e Lajmeve Associated Press i referohet deklaratës së kryeministrit Rama, i cili cilësoi aksionin një prej më të mëdhave kundër trafikimit të artit. Policia shqiptare shkatroi një unazë të trafikimit të këtyre veprave, e cila tentoi të shiste qindra të tilla jashtë Shqipërisë, thekson BBC. Të ndalemi flasim për një tem të rëndësishme, po të kemi parasysh që luhatit e forta sociale dhe ndryshimet politike, që kanë qenë të bollshme gjatë këtij viti, ka dhënë pasojë ndër të tjera edhe në shëndetin mendor të shqiptarëve. Jemi në ditën ndërkombëtare të shëndetit mendor dhe statistika tregon një përkeqësim të situatës. Për shembull, mendoni vetëm në Tiranë janë 1000 raste më shumë. Mjekët dhe ekspertët shpjegojnë nga ana tjetër se më të prekurit janë të rinjtë, adoleshentët, por nuk përjashtohen edhe fëmijët. Shëndeti mendor i shqiptarëve vazhdon të rëndohet dhe të shënoj shifra përkeqësimi. Qendrat komunitare të shëndetit mendor në kryeqytet në 9 muajt e fundit kanë kryer rreth 13000 vizita, 1000 më shumë se një vit më parë. Moshat e reja, fëmijët dhe adoleshentët rezultojnë më të prekurit. Rreth 8000 persona të moshës nga 25 deri 50 vjeç rezultojnë me çrregullime të ankthit dhe humorit. 3000 fëmijë dhe adoleshentë janë diagnostikuar me prapambetje mendore, autizëm me çrregullime të sjelljes dhe humorit, ndërsa pjesa tjetër i takon personave nga radhët e moshave të treta. Vjet e re rritje e numrit të rasteve. Kemi goxha edhe konsulta që bëjmë nga rrethet, ka mungesë të kuadrit në këto rrethe. Problematikat që hasen më tepër janë ato të lidhura me ankthin dhe me humorin. Në ditën botërore të shëndetit mendor, mjekët psikiatër konstatojnë me keqardhje se mënyrat parandaluese për këto sëmundje janë minimale, ndërsa këshillojnë vijim intensiv dhe pandërprerje të mjekimit. Shoqëria shqiptare duket se do të vazhdojë të ketë çrregullime të shëndetit mendor, që marrin shkak dhe nga shumë faktor, pse jo dhe nga politika. Në Shqipëri, problematika sociale, problematika ekonomike, por edhe përfshirja e shqiptarëve deri diku në pasojat që politika jon ndjek, ndikon ndjeshëm edhe në statusin mendor të individit. Dhe ne rikthehemi tek politika. Punimet e sotme të Kuvendit të Shqipërisë janë shënjuar me votat vetëm të majorancës të anullimit të ligjit të mbetjeve deri në një kohë të pacaktuar. Por mendje të mprehta e të guximshme kërkuan kryeministrit edhe masa të tjera shtesë për të ndryshuar sjelljen e shqiptarëve me plerat e veta. Shqipëria nuk është Napoli, deklaroi deputeti socialist Rion Braçe, duke e kërkuar që të shtohen masat sepse vetëm anullimi i ligjit të mbetjeve nuk është i mjaftueshëm për ndryshuar situatën e plerave në Shqipëri. Akti i pari i qeverisë së kryeministrit Edi Rama ndalimi importit të mbetjeve zbret në kuvend. Majoranca në mungesë të opozitës votoi dhe debatoi vetëm për këtë çështje. Kreu i ekzekutivit Edi Rama tha se zbatimi i këtij ligji do të jetë për një kohë të papërcaktuar deri në momentin që vendi, siç tha ai, të pastrohet nga plerat. Plerat në Shqipëri nuk do të hyjnë asnjëherë deri ditën kur Shqipëria do të jetë në gjendje të seleksionoj, të ndaj, të mbledh, të përpunoj plerat që prodhon vetë. Nuk do të hynë më plera në vend, por si do të sillen shqiptarët me plerat që prodhojnë vetë? Erion Braçe, një nga zërat më kritik në opozitën e djeshme, por dhe një nga zërat e vërtet të majorancës së sotme, është krejt i qartë kur thotë se hapi i qeverisë për të anuluar ligjin e mbetjeve është i pamjaftueshëm për të pastruar vendin nga plerat e veta. Për fat keq, i ngjanë dhe tokës zjarëve, njësoj si në vëndin ton, fqin. Nuk e zgjidhim dot problemin e mbetjeve as me incinerator, as thjesht dhe vetëm me landfile. Do duhet të ndajmë mbetjet në burim. Kuvendi i tha jo për një kohë të pacaktuar importit të mbetjeve, nërsa zërat kritik presin që kjo mas të shoqërohet me pastrimin e vëndit nga plerat e veta, sepse
Shqipëria nuk është Napoli. Po në punimet e sotme të Kuvendit të Shqipërisë, Kryeministri Edi Rama i ka kërkuar opozitës që t'jap konsensusin e saj për aktin normativ, i cili shtyn hyrin e kohë të ligjit për nëpunësin civil. Madje shefi i qeverisë ka qenë i qartë për t'i lënë deri në momentin e fundit hapësirë opozitës për të dhënë konsensusin, ndërkohë që opozita nga ana tjetër që bojkotoi edhe sot punimet në seancë plenare për këtë shkak, është shprehur se konsensusin e jep vetëm me një kusht, që të hiqë dorë, pikërisht nga shtyrja e hyrjes në fuqi të ligjit për statusin e nëpunësit civil. Kemi të gjithë vullnetin që përpara se të përdorim forcën numerike kushtetuese, të kërkojmë deri në sekondën e fundit mirë kuptimin dhe mbështetjen e opozitës në funksion të mbarvajtjes së shtetit shqiptar. Ta heqë këtë thikë që i ka ngulur pas shpinë e konsensusit. Ta anulloj këtë akt arbitrar dhe antikushtetues që quhet akt normativ. Kërkon që opozita t'i nënshtrohet vullnetit arbitrar dhe antikushtetues të aktit normativ. Dëgjuam deklaratat e dy liderëve kryesorë të politikës shqiptare, politike cila gjatë vitit u shënjua nga mbajtja e zgjedhjeve të përgjithshme të 23 qershorit dhe rotacioni i pushtetit. Sot OSBE Odir ka publikuar edhe raportin përfundimtar të këtyre zgjedhjeve, madje vetëm pak minuta më parë ai është bërë i ditur edhe për mediat. Në këtë raport, si edhe të mëparshmin të Këshillit Evropës, vlerësohet se procesi që konkurues me pjesëmarrje aktive të qytetarëve dhe respektim të plot të lirive themelore, por vëren disa mangësi. Një nga kritikat e raportit shkon për mungesën e besimit mes partive politike në garë, që njëllosi mjedisin elektoral. Si pas raportit të vëzhguesve, fushatën e njëllosën gjithashtu edhe presionin dhe administratës e cila u përdorë politikisht. Përse e përket Komisionit Qëndror Zgjedhor, raportit thekson se ky institucion nuk funksionoi plotësisht, pasi mungoi kuorumi për marrjen e vendimeve. Raporti vëren edhe mungesën e transparencës për financimet e fushatës, ndërsa përmend edhe debatet e kufizuara mes liderve politik. Do ndalemi në një tjetër temë të rëndësishme, lufta ndaj pastrimit parave, kundër financimit terrorizmit, korrupsionit, po flas për drejtuesit e kësaj lufte në Europën Juglindore, cilët së bashku janë mbledhur për të hartuar një strategji për të përballur më mirë me këto lloj krimesh. Ata janë mbledhur në Durrës, ku kanë diskutuar lidhur me strategjitë reja që duhet të ndërmerren, ndërkohë që Shqipëria vetëm gjatë 3 viteve të fundit shënon miliona euro të sekuestruara. Apeli i qartë vjen edhe nga ndërkombëtarët, hetim të plot pavarësisht nga statusi i personave, të cilët janë nën hetime. Dhjetë milion euro është vlera aseteve të pasurive të jashtëligjshme të bllokuara nga prokuroria në tre vitet e fundit. Shifra e lartë mendohet të jetë vetëm një pjesë e shumave marramëndëse që qarkullon bota e krimit në vendin tonë. Drejtues i luftës së pastrimit parave, Arben Doçi, shprehet se fenomeni ka një shtrirje të gjerë territoriale për te kufimve shqiptarë. Kemi përfunduar vitin e kaluar, në fund vitit kaluar, një tipologji të gjitha rasteve kryesore të pastrimit parave, një pjesë e mirë rasteve janë në hetim, disa dhe në gjykim dhe konstatojmë me kënaqësisë që kemi edhe dënime për pastrim parash. Për të rritur efektivitetin në këtë luftë, ambasadori i OSBE-s Florian Rauning kërkoi një bashkëpunim të ngushtë mes organeve të hetimit dhe politikës. Lufta ndaj korrupsionit dhe pastrimi parave mund të jetë i vështirë dhe i rrezikshëm pasi kërkon burime dhe inkurajim dhe vullnet të fortë politik. Një trajtim i rrept i rasteve për korrupsion, pavarësisht nga statusi i atyre që janë të akuzuar, është një tregues i rëndësishëm i forcës së shtetit. Deklaratat u bën gjatë konferencës rajonale për parandalimin e pastrimit të parave, korrupsionit dhe financimit të terrorizmit. Përfaqësues të gjithë vendeve të rajonit diskutuan për hapat që duhet të ndjekin së bashku për të goditur këtë fenomen. Greqia përballet edhe me një tjetër fenomen, agimi i artë, antarë të cilët janë përfshirë në vepra kriminale, e pikërisht nga Izraeli, vendi i cili ka pësuar më shumë viktima nga Holokausti, kryeministri Antoni Samaras ka deklaruar se do të bëjë gjithçka për të nxjerrë nga skena politike neonazistët e agimit artë. Ndërkohë prokuroria ka çuar në parlament edhe kërkesën për heqjen e imunitetit për 3 nga deputetët e kësaj force. Kryeministri grek Antonio Samaras ka premtuar tolerant zero ndaj neonazizmin gjatë firmosjes e një marveshje ekonomike 8 miliard dolarëshe me homologun izraelit Benjamin Netanyahu në Jeruzalem.
Do ta zhduk imagimin e artë nga skena politike e vëndit, vjoj më te i Samaras duke e konsideruar këtë parti si tur për çdo vënd dhe veçanërisht për Greqin, e cila humbi 10% të popullsis gjatë pushtimit nga Gjermania Hitleriane. Kryeministri grek ja atribuoi pasojave të krizës ekonomike rritjen e ekstremizmit dhe të populizmit. Ndërkohë, prokuroria dërgoi në parlament kërkesën për heqjen e imunitetit të tre deputetëve të Agimit të Artë, të cilët duhet të dëshmojnë për veprën penale të pjesëmarrjes dhe drejtimit të organizatës kriminale. Sipas burimeve, prokuroria disponon ndaj tyre fakte që kanë rezultuar nga dëshmitë e dëshmitarëve edhe që konsistojnë në një rol të rëndësishëm të tyre në strukturën organizative të Agimit të Artë. Ka nisur lëmërimi brapsh në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku ende mes republikanëve dhe demokratëve nuk gjendet gjuha e përbashkët dhe një marrëveshje për ngritjen e tavanit të borxhit. Paralajmërimet negative kanë qenë të shumta gjatë ditëve të fundit. Ju kemi njohur në edicionet tona të lajmeve, por sot Bloomberg ka bërë paralajmërimin më të fortë. Dështim do të thotë falimentim për ekonominë më të madhe të botës dhe një kolaps për ekonominë globale. Agjencia e lajmeve Bloomberg parashikon se ekonomia globale do të përballet me një kolaps nëse deri në datën 17 tetor nuk do të arrihet një marrëveshje për rritjen e tavanit të borxhit. Sipas përllogaritjeve të kësaj agjencie, qeveria amerikane përballet me humbje prej 160 milion dollar në ditë për shkak të mbylljes së saj. Palët politike deri më tani nuk kanë ofruar një zgjidhje, ndërsa kjo zvarrit negociatat mbi një çështje tjetër të jetë rëndësishme, rritjen e tavanit të borxhit publik. Nëse ky skenar materializohet deri në 17 tetor, pesari amerikan do të ketë vetëm 30 miliard dollar. Kjo shifër do të thotë falimentim teknik i ekonomisë më të madhe në botë. Nëse Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk do të paguajnë detyrimet e veta, kjo do të çojë në destabilizimin e menjëhershëm të tregjeve të aksioneve në gjithë botën e do të ndalojë edhe tregun e borxhit prej 5 trilion dollar, që ndodhet në varësi të plotë të borxhit publik. Ndërkohë edhe sot presidenti Barack Obama i bëri thirrje kongresmenëve republikan për bisedime në lidhje me blokadën qeveritare edhe çështjen e tavanit të borxhit. Elis Manero, emri kryesor në të gjitha agjencitë e lajmeve, është fituesja e çmimit Nobel për letërsinë, ndërkohë që një çmim i veçantë është rezervuar edhe për adoleshenten pakistaneze Malala që preku gjithë botën me historinë e saj. Shkrimtarja kanadeze Alice Munro është fituese e çmimit Nobel për letërsinë për vitin 2013. Ky çmim i dha shkrimtares 82 vjeçare me motivacionin mjeshtre e prozës bashkëkohore. Alice Munro është njëkohësisht edhe fituese e çmimit Man Booker Prize në vitin 2009. Shumë prej librave të Munro i vendosin ngjarjet në vendlindjen e saj, Content Huronto, Ontarios në Kanada, ndërsa fokusimi i saj rajonal është një prej aspekteve kryesore të rrëfimeve të saj. Disa prej kritikëve krahasojnë peizazhin që ajo përshkruan me atë të shkrimtarëve të pjesës jugore të Shteteve të Bashkuara. Ndërsa adoleshentja pakistaneze Malala e qëlluar në kohë nga talibanët për një fushat për arsimimin e vajzave, është ndëruar me çmimin për të drejtat e njeriut nga Bashkimi Evropian. Çmimi Sakharov për lirinë e mendimit jepet çdo vit nga Parlamenti Evropian që për vitin 1998 në nder të shkencëtarit dhe disidentit rus Andrei Sakharov. Malala është gjithashtu favorite për të fituar edhe çmimin Nobel për paqen. Do të flasim për sportin sepse shqiptarët janë gjithë sydhesh në ndeshjen e nesërme në stadiumin kombëtar Qemal Stafa, ku Gjani De Biazi, trajneri i skuadrës kuqezi, kërkon zemër në fushë për të fituar me Zvicrën, por edhe shpresën për një mundësi kualifikimi në botrorin e Brazilit 2014. Gjithsesi ai ka folur edhe për kontratën, për besimin deri në 101% se edhe për 2 vjet të tjera do të jetë në krye të stolit. Shqipëria nuk ka yje, ka grup. Ndeshjet e kombëtares nuk i zgjidhin individët, por zemra dhe grinta. Këtë kërkon edhe Gjani De Biazi të premten kundër Zvicrës dhe më pas me Kiprën. Mendoj se më e rëndësishmja është që të bëjmë maksimumin në dy ndeshjet e mbetura. Nëse duam të kemi një shans minimal, duhet t'i fitojmë këto dy takime. Do të luajmë duke dhënë gjithçka, me zemër dhe me sakrificë në fushë dhe me mbështetjen e publikut. Do të provojmë shanset deri në fund. I gjithë edicioni varet nga këto takime. Nuk kam dyshime për skuadrën. Besoj se nëse në mbrëmje do të luaj mirë. Nëse bëjmë dy rezultate pozitive, puna jon dy vjeçare në këto kualifikuese merr dimensionin e duhur. Moti dhe rreshjet mund të jenë armiku kryesor i kuqezimve. Nuk është e rëndësishme, jemi mësuar të luajmë në shi dhe në erë. Mjafton të hymë në mentalitetin e duhur dhe të bëjmë lojën tonë. Fusha do të jetë njësoj për të dy ekipet. Për para sfidës delikate, De Biazi jep sërish garanci për të ardhmen dhe rinovimin e kontratës. Me 101% do të jem trajneri i Shqipërisë edhe për 2 vitet e ardhshëm, por ende nuk kemi firmosur. Gjithsesi,
shifrat nuk janë ato stratosferike që përfliten. Ndeshja Shqipëri-Zvicër luhet nesër në orën 20:30 mes një interesimi të madh të tifozëve. Por edhe Zvicra kërkon kualifikimin në stadiumin kombëtar Shimel Stafa. Madje trajneri Hitzfeld në komunikimin me mediat është shprehur se në ndeshjen e nesërme kërkojnë kualifikimin për në botëror. Dy pikë për të prerë biletën në Brazil për botërorin 2014. Ka që i nevojitet Zvicrës që të mbyllë çdo diskutim në grupin E. Skuadra e Otmar Hitzfeld synon të arrijë kualifikimin për takimin të së premtes në Qemal Stafa, ku objektivi është fitoria. Dua të marrim 3 pikët në këtë ndeshje. Nuk vim vetëm për një pikë, pasi synojmë ta mbyllim me një herë kualifikimin. Kjo është një ndeshje futbolli. Tifozët në stadium nuk na trembin, përkundrazi do të jenë një motivim për ne. I pyetur ekskluzivisht nga Agon Channel për lojtarët shqiptarë që do të hedhin në fushë dhe faktin që ata mund të jenë në presion, ish trajneri i Bayernit dhe Dortmundit tha: Ja, natyrisht jam bia shqiptar spiler me albanishën wurzeln në nësra mannschaft und Nuk është sekret që Xhaka, Berhami e Shaqiri do të luajnë. Ata si edhe Xhemaili janë lojtarë shumë të rëndësishëm për Zvicrën. Natyrisht që kjo është një ndeshje speciale për këtë djem dhe presioni është i madh. Por ata janë mësuar të luajnë për para publiku të gjërë. Mendoj që do të japin më të mirë në fushë, pasi janë profesionist. Në përfaqësuesen zvicerane luajnë 6 futbolist me origjinë shqiptare, mes të cilëve janë edhe Xhemaili, Mehmedi dhe Kasami. Sa po keni ndjekur edicionin qendror të lajmeve në Agon Channel të nderuar teleshikues, ndërkohë që një hapësirë informative për një thellim në ngjarje të aktualitetit, unë ju ftoj të ndiqni vetëm pas pak kolegen Menada Zaimi në Watching. Shikim të këndshëm, në rëpafshim.